Mbi 50 banesa rrezikojnë të përmbyten nga vërshimi i lumit kir në fshatin në Blera në komunën Rrethina në Shkodër. Rreshjet e shiut të ditëve të fundit kanë bërë që lumi kir të dalë nga shtrati i tij e të vëshojë në rrugën që lidh këtë fshat me pjesën tjetër të komunës, duke rrezikuar shembjen e saj nga gryerja. Banorët apelojnë për ndërhyrje emergjente pasi në rast të se nuk ndërhyhet, vërshimi i ujrave rrezikon përmbytjen e banesave që gjenden në anën tjetër të rrugës. Kërkojmë shtetit me urgjencë si të hinë shpejt. Si me në orë njim, para se me unë mytë. Nuk kanë marë masa, mas u ba një javë, ta shka ardhe, ka shpërtizonin, ka hinë fush, janë 50 familje të izolume, janë 150 zanë shkopë, se sirët blokume, s'kanë vetëm i këtë rrugë, si pesh, një vetë e filmuti, e ka marë të tanë. Razikohet lirë elektrike të nxonë, filialit të nxonë danë. E kanë qishtatin nga kiri, fadrojma të nko, vere të i marë, zhavërë zënë e pa venë. Për me një mintem, pesadi unë. E ndërkohë sipas prefekturës së qarkut Shkodër, situata e përmbytjeve vijon të jetë ende në nivele kritike. Rreshjet e fundit sodën prurje maksimale të lumit kir e gjadër edhe në liqenin e Shkodrës, duke krijuar trysni në prurjen e lumit Buna, prurje të cilat kanë ndikuar edhe në mos funksionimin e kolektorëve të qytetit. Sot ka patur prezencë të përkohshme ujë në lagjet periferike të Shkodrës, Livadhe, Tophanë edhe shtëpitë në afërsi të bypassit. Situata është paraqitur shumë e vështirë për shkak të fryrjes së lumit kir edhe në fshatin Kuç.